Spak vion me sekuestrimin e pasurive të baronit të drogës Gëzim Çela. Në fokus ishin pronat e familjarve, ish grua si sekuestrohet pasuri mbi 400.000 euro, 10 makina dhe pasuri të vllajt dhe asetet të një shoqërie tregtare të ortakut. Nesër zhvillohet mbledhja e dytë e komisionit hetimor për PPP-t në shëndetësi të sterilizimit dhe check-up-it. Komisioni do të dakordsohet për ekspertët dhe institucionet ku do të kërkohet informacion. Nesër do të konstituohet edhe hetimi për TIMS. Hynë sot në fuqi ligji për bastet sportive online, do t'jen 10 kompani që do t'licencohen për ushtrimin e këtij aktiviteti me afat 10 vjeçar dhe me rregulla të reja. Bastet online pritet të sjellin në buxhetin e shtetit 2 miliard lekë të ardhura në vit. Një sherr për një vajzë mes disa të rinjve e përfundoi me vrasjen me thik të një 18 vjeçari. Një ngjarje ka ndodhur në Shkodër pas përplasjeje fizike mes dy grupeve. Arrestohen 4 persona të dyshuar si autor të vrasjes, 3 prej tyre janë të mitur. E përditshmja britanike The Telegraph vjen me një artikull për Shqipërinë, duke e përshkruar atë si perlën e panjohur të Ballkanit. Ajo fton lexuesit të zgjedhin bregun e Adriatikut dhe të Jonit në Shqipëri për pushimet më të mira që mund të kenë. Opozita në Turqi ka shtuar një fitore të paimagjinueshme në zgjedhjet lokale të një dite më parë. Ekrem Imamoglu ka festuar pas triumfit në Stamboll, ndërsa presidenti Erdogan pranon humbjen dhe thot se fituesi këtyre zgjedhjeve është demokracia dhe vullneti ynë kombëtar. Në ndeshjen më të rëndësishme të karrierës derim tani, bokseri shqiptar Florian Marko është mposhtur nga Chris Kongo. Për 31 vjeçarin, kjo ishte humbja e parë në karrierë pas 15 duelesh. Fitoria i dha Chris Kongos titullin e IBO-s në këtë duel.